Pas takimit me kryeministin Edi Rama, dy deputetët socialdemokratë të Bundestagu Gjerman, Metin Hakverdi dhe Christian Petri, nuk e fshehen shqetësimin për qëndrimin e Francës në procesin e çeles negociatave. Franca sikur se dje dhe në fakt ka ndjekur një strategji tjetër përsa i përket çështjes së çeles së negociatave dhe ajo ka qenë pikpamjen së bashkimit Europian. Duhet të ndryshoj për para se të merret një hap më tej drejt zgjerimit. Ne gjithse si do të përpishemi, ti bindim kolegët francez pse ne e mendojmë ndryshe këtë gjë. Nga një ran mund të ndërmerret çela e negociatave për antarësim dhe nga ana tjetër mund të monitorojmë procesin e reformave. Për këto tema në ditën në vijim do të bisedoj me kolegët francezë. Dua të theksoj se vetë kancelarja federale, zonja Angela Merkel, do të ketë një kontakt me presidentin Macron. Elisa Spiropali, ministër për marrëdhëniet me parlamentin, pas takimit tha se ne jemi shpresë plot që edhe në diskutimet në Këshill roli Gjermanisë do të jetë vendimtar përsa i përket peshës që ky vend ka në Bashkimin Evropian dhe argumentave të tyre që janë të pakundërshtueshme në favor të Shqipërisë.